OKB-ja, SBA I kërkon largimin e UMNIK-ut nga Kosova nëpërmjet të ngarkuarit me punë OKB, John Kelly. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkuan në OKB largimin e misionit të UMNIK-ut nga Kosova sipas faqes në internet misionit të Shtetet e Bashkuara në Kombet e Bashkuara. Në fjalimin e tij gjatë një seance të Këshillit të Sigurimit për Kosovën, Kelly tha se koha për të rrequr UMNIK-un ka ardhur. Ne rekomandojmë që UMNIK-u të fillojë transferimin e funksioneve të tij tek agjencitë e tjera të OKB-s në terren më të përshtatshme për këtë punë në mënyrë që procesi drejt përfundimtar të misionit të jetë I qëllimshëm dhe gradual dhe jo I papritur. Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuar për të shërnjosur shpenzimet e panevojshme në organizata ndërkombëtare, deklaroi Kelly. UMNIK-u është një mision paqërujtës me 81% nga buxheti I tij që shkon për pagat e personelit dhe pse misioni ka tejkaluar prej kohësh mandatin e tij origjinal. Shtetet e Bashkuara I bën thirrje anëtarëve të tjerë të Këshillit që të rishikojnë mandatin e UMNIK-ut në mënyrë që së bashku mund të fillojnë një mbyllje të rregullt të operacioneve të tij. Koha për të filluar tranzicionin është vonuar, siç e kemi thënë dhe më parë. UMNIK-u nuk ka më rolin e qeverisë në Kosovë, se misioni mbetet në burime të tepërta me staf të tepërt. Në lidhje me takimet e ardhshme për UMNIK-un, kërkojnë fuqimisht që ato të jenë takime me dyert të mbyllura, pasi një format I mbyllur do nxiste një diskutim të sinqert dhe më pak performues. Ne gjithashtu besojmë se këto informime duhet reduktohen në takime vjetore duke pasur parasysh kërkesat për kohën e Këshillit të Sigurimit. Kosova dhe Serbia duhet punojnë për të ulur tensionet, të përmbahen nga masat përshkallëzuese të ndërtojnë paqe dhe stabilitet mes tyre brenda rajonit më të gjerë, sipas për një të ardhme më të begatë, tha Kelly. Më parë, Ministria e Jashtme e Kosovës kishte kërkuar të njëjtën gjë, suprimimin e UMNIK-ut.